Partia Demokratike ka respekt për partnerët ndërkombëtar, por ka respekt edhe për popujt e vendeve partnere, të cilët sa herë gjenden para një padrejtësie, japin përgjigjen e tyre të merituar. Kjo ishte përgjigja e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha për deklaratat e ndërkombëtarve, të cilët dënuan ndjekjen e karrikeve në seancën e së hënës. Në konferencën e zhvilluar online me gazetarët, theksoi se SBA dhe BE duhet të kishin reaguar më herët për denoncimet e bëra nga deputeti tashmë i dënuar me burg. Ervin Saljani bëri një detyrë, jo vetëm ndaj shqiptarëve, por ndaj partnerëve dhe miqve tanë për të detit. Ndaj paralajmëron se reagimi tashmë nuk do të ndalet. Ju garantoj se opozita ka zbritur në shesh dhe gjerën për bush emisionit saj e vendosur për çdo sakrificë. Mbrojtja e interesit publik është shëndërruar në rrezik. Reagim erdhi dhe nga kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, pas zë por me anë të një postimi në Facebook. Bardhi theksoi se dialogu është mjet për vendet demokratike, por në Shqipëri kjo është e pamundur. Por një vend ku shumica në parlament injoron vendimet e gjykatës kushtetuese kur ato janë në favor të opozitës, nuk është as demokratik dhe as krijon mundësinë për ndjekjen e rrugëve institucionale. Nga protesta apo aktet simbolike nuk i rrezikohet jeta askujt, përveç se rrezikohet pushteti personal i Edi Ramës. Nga përballja me krimin organizuar dhe qeverisjen e kriminalizuar të lidhur me të, që është misioni i çdo deputeti që mbron interesin publik, i rrezikohet jeta e prona kujtdo, çdo sekond, çdo minutë, çdo orë dhe çdo ditë. Madje në mbyllje Bardhi shton se me keqardhi rikonfirmon se e kanë të pamundur të nështruan dhunës e të lejojnë asgjësimin e çdo grimcë lirie në këtë vend. Me krimin organizuar